Lajmëndarjes së Ledrit dhe Sarës po bën xhiron në rjetit prej ditësh, fakti se nuk postojnë më bashkë. Mungesa e Ledrit ka Sarës në premierën e filmit Në Kuadër të Dashurisë bën që dyshimet të shtohen. Kujtojmë se reperi ka fshirë këngën e tyre me titull Qendje, dhe nëse e kërkoni në YouTube këngën e Ledrit dhe të Sarës nuk do e gjeni. Videoklipi i kësaj këngë protagonistë, në të cilën ishte pikërisht Sara, është fshirë nga YouTube, dhe kjo duket se është një prej shenjave se çifti i kanë ndarë rrugët.